Dorëzohet Luiz Ejlli dua të dalë nga Big Brother. Pas debateve të vazhdueshme nga gjithë banorët, Luiz Ejlli ka filluar të mendojë largimin nga shtëpia. Në një bisedë me Kjarën ai ka treguar se nuk duron dot më pasi ka të gjithë kundërt dhe është i vetëm përballë tyre. Dua të dal për Zotin, nuk besoj se fitoj kështu që dua të do duroj sa do duroj, por s'mban më. Të gjithë kundërt rrin lëshoj nga një kunj çdo ditë për të parë ku jam. Do vi një moment kur të më zën gusht, 3 muaj më shumë, s'dihet kush vjen. I kam të gjithë bash kundër. Se di çfarë të bëj më. Nuk jam i pathyeshëm, as i paprekshëm, as më i fortë jam ky që jam. Nuk mund të luftoj kaq gjatë, ka thënë ai. Kjara titoi dha kurajo dhe i kërkoi të vazhdojë betejën për të fituar çmimin e madh.